Tani ju folët pak edhe në materialin prezentues që individet muajt e fundit kanë bërë një zhvendosje të kursimeve të tyre më shumë dhe me dukshme edhe nga pikpamja e matjes në shifra nga pikpamja sasjore se sa në peryudat e më parshme duke marë një pjesë të kursimeve të tyre që ishin në logari në depozita dhe i kanë kaluar një investime. Ky fakt nuk do keq interpretuar si humbje besimi. Ne si Shqipëri, si vend në rajon, po dhe më gjerë, jemi me shumë fat që kemi një lidhje shumë të ngushtë me tregun, me individin dhe me besueshmërinë që ai ka në ruajtjen e të gjitha kursimeve, në monedhën vendase apo monedha të huaja në sistemin bankar, pra brenda kanaleve zyrtare dhe brenda institucioneve të licencuara. Ajo që ne pësuam në 97-ën kur njerëzit të hetur nga normat e larta të fitimit gjatë kohës së skemave piramidale, solli dhe një mësim më shumë se sa ne kishim në vite, sepse deri në vitet 93-94 nuk trashguam gjëra të mëdha nga ish regjimi dhe vetëm Instituti i Arkave të Kursimit dhe më tej Banka e Kursimeve kishte pak kursime të qytetarëve. Por sidomos pas shëmbjes së skemave piramidale, depozitat në Shqipëri kanë ardhur vetëm në rritje dhe në dallim nga vendet e tjera ku institucionet financiare, bankat kanë patur nevojë të gjejnë edhe burime të tjera financimi në mënyrë që të plotësojnë kërkesën për kredi, ne jemi akoma i vetëmi vënd me një të në fondet e disponushme për të dhënë kredi. Sot, kredia në totalin e depozitave zë vetëm 24%. Pra kemi akoma apsirë të dyfishojmë portofonin e kredis gati me të njëtat burime, pra pa shtesat të, të nevojshme të tjera. Kjo, jo sepse mund të vazhdoj pa funësish këshu, por për situatën që jemi ku bankat janë shumë likuide dhe normat e interesit për depozitat kanë qenë të ulta për shkak se edhe për bankat përdorimi i keshit të tepërt në mënyrë që të justifikojë shpenzimet nuk është aq i kollajshëm sa më parë, ka rrisje, inflacioni ka bërë të veten dhe investimi dhe në disa um, mjetet të tjera mund të sielin rezike më vete si që ishte për shumëllës vlerësimi i letrave me vlerë për shkak të rritjes e normave të interesit dhe Menteri. falimentimi në shtetet e bashkuara të amerikas i tri bankave, kështu që bankat janë shumë të kujdesshme, por në momentin që mund të ke nevojë për fonde, atëherë politika e normave të interesit ndryshon për depozitat. Një rritje e normave të interesit dhe depozitave do të kthej prap konsumatorin drejt kanalit bankar, sepse normat e interesit normalisht duhet të kalojnë normat yield-et që ofrojnë bonot e thesarit, ku janë mjetet më të sigurta. Për momentin bonot e tesarit paraqiten më joshsa, sepse në qeveria ka nevojë për financim, ka nevojë për burime. Bankat nuk mund t'i japin të gjitha fondet e tyre ndaj qeverisë, ka disa kufizime rregullative. Për bankat e huaja është edhe një risk më i madh sepse të gjitha investimet që bëjnë letrat me vlerë të qeverisë për bankat mëm më u llogariten me provizione 100%, pra Kemi edhe disa disavantazhe të themi, kështu që individët që janë zhvendosur dhe kanë bërë këtë uh, gjetje të re